Dhe, kjo histori, ashtu si që edhe u tha nga ana juaj, është një sag e tërë vrasjesh, pra nuk është një vrasje kjo e fundit, por është një vazhdimësi e disa vrasjeve dhe për fatë kesh janë vrasjet e mirë organizuara, tepër sofistikuara, tepër ndoshta edhe të vështira për të zbuluar, si nga policia juaj, por ka rezultuar edhe nga polici më të specializuara Çfarë e në bën të përbuj se vështirë për t'i policia juaj. zbuluar këto? E bën të vështirë akumulimi, mendoj unë. Financat e mëdha që kanë këto dy grupe ose dy familje, tani nuk mundi qujmë thjesht familje, sepse kjo është një krim që është shtrirë edhe jashtë kufive të Shqipërisë, dhe janë disa vepra kriminale në të cilat duket qartë që përfshihen disa autor në kryerën e tyre, sepse nuk mund bëjë një ekzekutim me lëndë shpërthyese vetëm 2 ose 3 persona, por duhet ai që e ndjek, e gjurmon, duhet që të mos lënë gjurmë dhe personat që janë të dyshuar, po themi nuk duhet të jenë prezant, pra janë kryesisht vrasje, mendoj unë, vrasje me porosi, pra nga ekzekutor të paguar, sepse ato që janë, si themi, të dyshuar në këtë konflikt, që ndrojnë kryesisht në vende ku nuk mund të akuzohen, pra drejt për kryerjen e këtyre veprave, nuk afrohen si rregull ke ose nuk janë afruar në dijenin time, në momentin që është kryer vepra penale drejt për drejt, pra që është arrit vrasja e këtyre individëve. Në këtë kontekst, duke përfshirë këtu dhe gjakmarrjen që mund të jetë ose siç dyshohet edhe nga organet e hetimore, e cila për vetë konceptin dhe për vetë po themi të drejtën zakonore e cila vazhdon të ekzistojë në Shqipëri, e bën akoma këtë grupe i bën akoma më agresive, nuk kanë një kod në cilin ato mund të përmbahen, pra nuk kanë rregulla, por godasin pa mëshirë ndaj njëri tjetrit, sepse tashmë ato dy ndoshta është edhe pak mungesa, do thosha, ose e punës dur e pamjaftueshme të policisë, e cila nuk ka arritur deri tani që të adresoj konkretisht asnjëherë nga këto vepra penale në zbulimin e autorëve të kryerjes tyre, e cila do të si thua, do të, në opinionin tim, do ta frenonte